Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik ka nisur konkretizimin e projektit për shtigjet e ecjes në viset malore. Udhëheqësi i kësaj drejtorie Balton Dërguti ka treguar se 56 kilometra shtigje janë shenjëzuar tashmë në zonën e Nerodimes, Jezercit, Pleshinës e Burnikut. Ky projekt do të promovojë gjithë këtë hapësirë. Kuadër të projekteve të ndryshme që Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit në Ferizë po realizon për promovimin e turizmit. Një nga projektet që po mendojmë të realizojmë si vjet është edhe organizimi nga drejtoria jonë për gjithë dashamirët e natyrës të eceve në përshtigjet malore të komunës së Ferizajt. Si që dini, drejtoria e zhvillimit ekonomik tashmë ka shenjuar 56 km shtigje në malet e Jezercit, Nerodimës, Burnikut dhe Pleshinës, dhe me qëllim të promovimit të tyre dhe njohja e shtigjeve nga qytetarët e komunës së Ferizaj, ne planifikojmë që me në këtij viti të realizojmë 7 deri në 10 ecje së bashku me gjithë qytetarët e komunës tonë. Ne do të angazhojmë kuida të licencuara, të cilat do të udhëheqin grupin dhe do t'i ftojmë në mënyrë publike, do të thotë përmes faqeve të komunës, gjithë qytetarët e komunës së Ferizaj që të ecim së bashku në për këto shtigje, mënyrë që mandej ata të mësoj shtigjet cilat ne i kemi shenjuar dhe më pas do të kenë mundësi të bëjnë edhe ecje do të thotë private me grupe më të vogla. Qëllimi është që t'i promovojmë shtigjet e komunës së Ferizajt dhe po ashtu guidat cilat ne i kemi licencuar t'i aftësojmë të udhëheqin grupe të ndryshme me qëllim të jenë të aftë që të udhëheqin edhe grupe mandej edhe nëse kanë kërkesa private. Ka shumë të dashamirët natyrës që janë gatshëm që ata dalin të ecin edhe në shtigjet tona dhe ne kemi menduar që ne zbashku me guidat që i kemi licencuar të bëjmë një organizim zbashku dhe zbashku edhe me shoqatat alpine të komunës së Ferizajt do të bëjmë thirrje publike në mënyrë të organizuar dhe do të kemi të dielave ecje në këto shtigje për shkak se ka shumë kërkesa dhe ne po mundohemi që zbashku me gjithë dashamirët e natyrës ti promovojmë edhe turizmin malor të komunës së Ferizaj. Ecjet e para do të realizohen gjatë muajit maj, por që nuk do të mbesin me kaq. Gjithashtu është menduar edhe pjesa e mirëmbajtjes. Ecjet e para mendojmë të realizojmë gjatë muajit maj edhe të vazhdojmë mandej gjatë muajve të verës. Mandej gjatë muajve të verës mendojmë që të bëjmë ecje zbashku edhe me mërgatën. Do të edhe ata njëhen më ofër për bukurit natyrore që ofron komuna jo, dhe kësisojt vazhdojmë anë deri në muajt e vjeshtës, aqë sa edhe lejojnë kushtet atmosferike. Ne po ashtu kemi parapo edhe një fond për mirëmbajtjen e shtigjeve, që do thotë aty ku pengohet ecja e lirë, do thotë krasitjen e degëve ku pengohet ecja e lirë, dhe aty do thot edhe ngjyrosja e shenjave në vende ku do thot kanë mujt me u largu nga vendi dhe do thot po mendojmë edhe ti mirëmbajmë ato shtigje dhe ti ecim njëkohësisht.